Të nderuar miq, sonte jemi sërish me ju. Se fenë krasniqi dhëm do të mundohemi që flasim diçka për krizën qeveritare në Republikën e Kosovës. Do të flasim edhe për ambasadorin Richard Grenell, reagimet shqiptare ndaj administratës Trump. Do të mundohemi të japim përgjigje në pyetjet kujt i shërben dialogu Kosovë-Serbi dhe kujt i shërbejnë qëndrimet kontradiktore të partive politike dhe dialogut. Sef, mirëmbrëma. Mirë brama, përshëndetje, Si po kalon? shumë mirë. Çfarë mendon ti për ambasadorin Richard Grenella? Do në ta zavendësosh ato se shqiptarët vështë se e kanë shkarku? Jo, mbram vonë, u dha një lajmë te për kontradiktuar që prezidenti Trump ju thët fake news, se është shkarku nga pozita e ti për bisedimet Kosovë-Sërbi. Që në fakt ai ishte zavancuar me një tjetër. Fundi fundit në fillim kur është caktu, kur është emruar si në pozitën që e ka pas si shef i agjensive të informimit, atëherë është thënë se është përkohësisht. Dhe gjithë e dinë se ka qenë përkohësisht. Ambasadori Grenell ka një marrëdhënie të jashtëzakonshme me presidentin Trump. Unë po them se vetë presidenti Trump ka bërë jashtëzakonisht shumë për Amerikën këtyre viteve. Do të ka bërë më shumë se sa që ka bërë administrata Obamës ose administrata tjera para tij. Ne kemi pas si shqiptar marrëdhënie të jashtëzakonshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po them që pas luftës së dytë botërore, po edhe para saj, shqiptarët nuk janë darë në pozicione politike për sa i përket trajtimit të subjekteve politike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë mbështetur demokratët dhe republikanët njëkohësisht. Ne nuk kemi pasur interes kombëtar të kemi atë konfliktin demokrat-republikan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jemi munduar që me secilin administrat bashkunojmë, të kemi marrëdhënie të mira. Do të thotë kemi kryer interesin ton kombëtar dhe jemi përcaktuar për atë interes. Tash, si komenton ti këto deklaratat e shqiptarëve në Republikën e Kosovës, sidomos edhe në shtetet për rreth të cilët mua po më habisin, ta them të drejtën, duke menduar se shkarkimi ose largimi i një ambasadori do ta ndryshonte politikën e Shteteve të Bashkuara? Është e vërtetë që shqiptarët kanë pas marrëdhënie të mira me të gjitha administratat, duke filluar nga prezidenti Bush, ta quaj seniori, për arsye se në atë kohë politikën e mbulonte Rugova. Nuk ishte ndonjë parti politike e veçantë që bënte një politikë tjetër. Dhe ajo është i pari i cili ka filluar të vejë vijat e kuqit, të gjithë e dimë, sa i përket Kosovës. Pastaj me administratën e Clintonit, tash me gjithashtu edhe me Obamën, por tash edhe me Trumpin. Problemet me presidentin Trump nuk është mirë ti krijojnë shqiptarët, për arsye se unë sa di nuk kemi probleme me administratën e Trumpit. Fundit, nëse administrata tjera e ka sliru Kosovën, kë i ka dhënë Kosovës që ja ka mundësu formimin e ushtrisë. Edhe... Kësës ja ka dhënë Kosovës deri tash, smakur. Desha ndërhyve të mpak. Në bram dë gjuam se, sidomos në një emisioni cili shqyqohet shumë në Republikën e Kosovës, u cek se ja, presidenti Trump pas ka qenë kundër intervenimit të forcave të NATO-s apo të forcave qeteve të bashkuarat Amerikës në Republikën e Kosovës, gjë që nuk është e vërtet. Shka më nëshme në thëmë për këtë? Ekzistojnë dy video. Në një video që është e rejshme, ku është e përgaditur nga shtypi i servis dhe e ka lexuar një speaker i një televizionit nga Shqipëria. Por nuk dëgjohet asnjëherë zëri i presidentit Trump. Asaj kohë. Në atë kohë, Trump, sa di unë, është prononcu vetëm një herë për Kosovën, dhe ekziston videoja originale, kur
Cilën edhe kom përgatit, do të ndërgoj ma pasi të mbarojmë biseden, që prezidenti Trump në pyetjen e gazetarit se si do të vepronte ai në Kosovë, a do të intervendonte, ai thotë se do të intervendonte, por do të bënte pak më ndryshe. Nuk do të hullte bomba vetëm nga ajri, por do të intervendonte edhe me ushtarën për tokë. Të njëjtën kërkesë e kishte bërë edhe presidenti Rugova. Për arsye se në atë kohë ndodhen disa gabime ku bombarduan edhe shqiptarët, ku psuan edhe shqiptarët. Bile spakut në atë kohë thuhet se kanë ndodhur 9 gabime. Se pikrisht për këto gabime, presidenti Trump kërkonte që të intervenohej në përtokë se 50.000 ushtar kur hyn ma vonë për një ushtrisë kur e Jugoslavisë ishin ma tepër se shumë. Të njëjtën deklarat e kishte dhënë edhe presidenti Rugova dhe kërkonte intervenim të NATO-s në përtokë dhe pa humbur shumë kohë, Robert Cook thot nuk do të sillemi poshtë e lartë në për Macedoni, po shumë shpejt do të intervenojmë edhe në tokë dhe kështu vjen dhejtë e intervenimi i hyrja e trupave të NATO-s në Kosovë. Prandaj, prezidenti Trump ndëgjova dhonë atë deklarat një, nuk e di kush ishte, që tha se ka qenë kunder. Kjo është shpifje e aktivistët vetëvendosjes, të cilët e kanë, ja u kanë hullë gjithve në për këtë video në për mesengjera dhe e kanë shpërndarë gjithë, por Trumpi, prezidenti Trump nuk dëgjohet asnjëherë duke folur. Mua është rën. Mua më brengos kjo veprimtari diverzive, si thuhet, ndaj administratës aktuale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për arsye se presidenti Trump, pavarësisht jemi kundër apo për politikën e tij, ai për vendin e vet ka bërë atë që është më e mira e mundshme. Në anën tjetër, për Republikën e Kosovës, është kjo administratë që na ka mundësu ta kemi ushtrinë tonë. Do të thotë, nuk është një veprimtari e administratës amerikane të cilën ne do të mund ta gjykonim si veprimtari e cila shkon kundër interesit tonë kombëtar. Prandaj, si është e mundur që partitë politike në Republikën e Kosovës të kenë kaq divergjenca rreth këtij qëndrimi? Partitë politike të Kosovës, përveç LDK-s, që është afër qendrës, do të djathta qendrës, të kemi thonë një herë, të gjitha janë të majta. Pa përjashtim janë të majta të gjitha. Dhe është interesant, i kem dy parti socialdemokrate, ndërsa tri socialdemokrate, nëse e marrëm dhe vetë vendosit, cila për e shuar vetë socialdemokrate. Ato deshta ta them. Që dje, Albin Kurti mori pjesë në një videokonferencë me partitë e majta të Evropës, nuk e di çka, dhe në cilësinë e socialdemokratit. Dhe tash, vetë vendosja socialdemokrate, nisma socialdemokrate, partia socialdemokrate e mulliqit, cili është dallimi në styne. Të gjitha jënë të majta. Problemin e kanë liderizmin, bajraktarizmin, nuk kanë të tërsen. Për partinë demokratike, kemi thonë, i vetëmi është Ramushi që është deklaru haptas, që është parti e djathë, edhe pse vjen personalisht Ramushi nga një parti e majtë, si që ka qenë lëvizja për LPK-ja, edhe pse i ka dikur, i ka takua asaj ati formacioni politik, ai është deklaru haptas se është parti e djathë, edhe me program është e parti e djathë. Por ka edhe parti ma të vogla, si që është e Pacollit, po që nuk kanë do një domethënie dveçantë, se nuk kanë elektorat të madhe, tjera. Problemi i partive të majta është se shpresojnë se cila, duke përkrahur demokrat e Shtetëve të Bashkuara, do të jenë më afër demokratëve, do të jenë më afër Amerikës. Edhe në këtë drejtim ka rrezik që të ketë një ndarje shumë të madhe në mes të shqiptarëve, emigracionit shqiptar të Amerikës.
Unë e konsideroj një ndarje til të jetë rëzikshme, për arsye se si shqiptar do të ishte e nevojshme që ne të pozicionohemi rreth interesit tonë kombëtar dhe me se cilin administrat bashkunojmë. Bashkunojmë sincerisht, jemi të hapur edhe për dialog, edhe jo vetëm për dialog me Serbinë, por sidomos për një dialog të hapur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Andaj, tash, kur dje kemi cek paka shumë se kujti shërben dialogu i tashmë Kosovë-Sërbi, me gjithat, unë do të kisha dëshiruar të afellojmë këtë temë. Pse dialogu Kosovë-Sërbi i shërben më shumë Sërbis se sa Kosovës? Dhe anën kupton ky shërbim për Sërbin, ndarjet teritoriale, apo qëfa nën kupton? Këte desha do të diskutojmë i ty, për arsye se në Kosovë ende po diskutohet si një mundësi, sidomos të analistët, se ka ekzistuar një plan, apo se partit politike nuk kanë qëndrim qartë rreth dialogut Kosovë-Sërbi. Pavarësisht, e këtë një thamë njëherë, pavarësisht qëfar marveshje, sidomos nëse është e keqe, në parlamentin e Kosovës do të votohet me 81 vot për. Edhe nëse formohet qeveria Hoti, unë jam tepër e sigurt që me qenë se Ramushi ka ra njëherë prej qeverie, do të ka dhënë dorëheqje për shkak të ndarjes, ai do të del nga qeveria dhe do të bjen edhe qeveria Hoti. Prandaj ndarja ose mos ndarja e Kosovës është vetëm në duart e shqiptarëve, por të shqiptarëve të gjithë të bashkuar. As mund të ndoj Hashim Thaçi vetëm, as mund të mbroj ndarjen Albin Kurti vetëm. Nëse kur u themelu ushtria, u themelu shumë shpejt, një po erdhë nga Amerika, edhe gjithë deputetet votun për të gjitha partive, edhe u hodhë çdo dilemë. Tash, nëse gjitha partit pranojnë ndarjen, do të ndahet. Nëse partit nuk pranojnë ndarjen, s'ndahet. Edhe s'mund të ndahet. Fajn mund të abartin vetëm ne. Sa do që tjetë presjoni i fort, 10 vjetë ju ka bo presjon Rugovës, dhe nuk ka pranu ndarjet Kosovës. Edhe s'ka pas asustria, policia, s'ka pas kurgja. Aska pas do një organizim, 2-3 fusha ka qenë organizimi, që ka qenë arsimi, shëndetësia e tjera. Nuk ka pas ndonjë organizim mirëfillt mbrojtje sushtarake, ushtri, polici e tjera e tjera. Pra, nëse gjithë shqiptarë thonë jo, sigurisht që edhe Borrelli do të thotë jo, s'mundet, edhe Grenelli s'mundet, dhe ndarja Kosovës nuk do të bëhet. Tani, çështja pra e qëndrimit kontradiktor të partive politike rreth dialogut dhe konfliktet e brendshme. Pse pra të ekzistojnë këto konflikte të brendshme, kur kjo çështje mund të zgjidhet me një dialog të brendshëm politik? Aty është lufta për pushtet, nuk ka të tërsen. Aja vjen për këtë luft për pushtet të rrezikosh interesin e qytetarëve të Republikës Kosovës, ti hasmërosh ata me njëri tjetrin, dhe ta degradosh kulturën politike deri në atë nivel ku vërtet për ne është e pakuptueshme. Jemi mësuar ta shohim në Shqipëri, por në Kosovë nuk e kemi pas një kulturë tillë politike ku komunikimi degradon deri në atë nivel. S'pa ku tu po dëshmojmë që jemi vëllezër. Për arsye se zhurma ne, zhurmë kënej, lufta ne, luftë kënej. Ne nuk mund të jemi ndryshe, bas si pike par jemi populli i mezvejt, dhe popujt e mezvejt jemi pak ma gjak në zetë se tjerë, së mund të jemi suedez, këta ose zvitran, për arsye se shkojnë ma njërë ma të qetë këta, ne kemi politikan edhe në Zvicër, që merën aktivisht në politikën e Zvicërës. Deri në parlament Zvicrës nuk kemi, po në gjitha nivellet tjera kemi. Por, ata kanë fitu një kulturë politike të vendit ku jetojnë këtu, jo me zhurma, po me argumente. Të na, zhurma është e para argumentin, nëse bëhet, vjen, nëse zbëhet, zvjen punë e madhe, kryesore është zhurma.
Atëherë, Edhe çfarë mund t'i përfitimet. porosisim qytetarët nga Republika e Kosovës, nga Republika e Shqipërisë, cilët na përcjellin dhe që po e them tash kushtimisht, po që se do t'isha unë aktivist atje politik brenda subjekteve politike si në Shqipëri, si në Kosovë, orientimi im do t'ishte tërsisht në shërbim të interesit kombëtar, sepse ne kemi jashtë kufive këtyre dy shteteve ende shqiptarë që jetojnë dhe cilve ju cenohen drejtat e tyre kombëtare dhe njerëzore. U mendoj se shqiptarët jashtë në Shqipërisë dhe jashtë Kosovës kemi fillu disi t'i harrojmë. Shumë më pak flitet edhe mendohet për shqiptarët e Malitzi, për shqiptarët e Macedonisë, flitet për Preshevë Bujanov si kundërpesh e Leposavicit. Nëse bëhet anej, me adhon diska sërbist, me morën këton krenaj, por i kemi harrut Macedonisë. I kemi harrut Malitzi. E si do mës të Macedonisë. Mës të flasë për qamrisë, me qamrinë ma shumë do dojtë merej Shqipëria, se sa Kosova. Por sinjalet, unë mendoj se kohëve të fundit kanë fillu disa sinjale, zhurm ka ma pak në përrejete sociale, sharje ka ma pak, sa po vrejune, në përrejete sociale, se kërët e partive politike kanë vrejt, se nuk shkohet në këtë njërë me gjithë këtë agresivitet. Kanë fillu të prishen për politikë njerëzit, në për familje, mishtë 30 vjetë, 50 vjetë, jo ti e me këte, jo unë, jo ma atë, dhe mendoj se kanë fillu të ndërgjegjësohen. Për mu, më rëndësi është të jepet vota asaj partije që paraqet program matë mirë, jo ideologji matë mirë, kanë marru ideologjitë, kanë vdek ideologjitë, sidomos ato të majta. Ato besoj që kanë vdek, por fatkesisht vdekja ideologjisë nuk do të thotë që ende nuk ka njerëz me orientime anarkiste apo njerëz që ende besojnë te mësimet e Karl Marxit dhe filozofët e tjerë majtist. Ato nuk humbin kurrë, sidomos të shqiptarët nuk humbin kurrë, se është i vjen mend gjithmonë dikujt në atë që na kujton, na i shërbej ato librat, në shërbe, ato mësime, gjithmoni bjen me ndikujt që të nëja frej, se në vendet varfëra, si që është Kosova, si që është Shqipëria, gjdo malti që jo ofron ti, e shet let, ose e fal let. Të nësëm, të marën vetë vendosjen, sa ka ndikim në Kosovë edhe sa ka ndikim në Shqipëri. Ideologët kryesor të vetë vendosjes, përveç Albinit, vinë nga Shqipëria. Ndërsa në Shqipërisë kanë kur farë autoriteti. Kur farë ndikimi? Kur farë ndikimi, se s'kanë autoritet, si kanë 200 vetë atje. Si ndëgjën kërkush. Êshtë të qartë. Se prind të tyre, ju spjegojnë dhe ju tregojnë gjdo ditë, cilat vujtje, qfar vujtje kanë pas gjatë kohës e në vejtë. Atje fështirë është të shqitët teoria Marxit. Ndërsa në Kosovë është malet. Ata edhe flasin bukur gjuhën, edhe i kanë shfrizu rini një kodë gjatë, e kemi tha një ditë, kështu që tash unë shpresoj që ajo rini e Kosovës të filloj të vendisohet, mos mendoj vetëm protesta, si kur në dëgjohën pram, që thoshin se do të ketë protesta, do të ketë rëmuj, pse, për çfarë rëmuj është fjala, për çfarë protesta, kusht hjeket, kusht në mbrohet, qka të mbrohet. Serbia nuk është matë. Nuk ka nevoj protesta, as unë mikus është ma atë, që më kujtojtë kur dilë të Albini e Gjelali është edhe ande, i rëzonin veturat, unë kom pas frikë më speja rëzojnë aeroplanin, Bezjet Pacollit, më speja rëzojnë aeroplanin. Po, kthehemi tash te, ka shumë, ke shumë arsye, sepse ata vërtet janë mësuar të rrezojnë gjithçka. Megjithatë, rinia e Kosovës është e anashkaluar, ajo po jeton e izoluar padrejtisht. Ka edhe një tendencë, po them, ka edhe një tendencë që të spjegohet kjo neglizhencë e Bashkisë Evropiane, sidomos izolimi i Kosovës
të kundrohet edhe me një sy kritik, për arsye se Kosova është i vetmi vend në Evropë të cilit nuk po i lejohet lëvizja e lirë. A ka arsye bashkësia evropiane, sidomos pavarësisht të daljes tani të mbretërisë së bashkuar nga BE-ja, që ta mbajë të izoluar Kosovën kështu? Dhe që të mos i ofrojë Kosovës diçka më kualitative në këtë proces në të cilin ndodhet rajoni. Jo, absolutisht nuk ka arsye. Në rajon asnjë republikë nuk është më e përparuar cilën dush merre. Kur që s'ka bëma te pra Serbia, Malezia, Macedonia, që t'ken viza e mos t'ket Kosova. Problemi Kosovës janë 5 shtetet, për mu janë vetëm 5 shtetet që se kanë njohur. Edhe kanë ndodhë dhe gabimet, e na jo, ajo fluska, jo pa flusk, jo me flusk, që disa zene së shdash pranohen me kohë, po duke me nduar se shkrihen në bashkësinë ndërkombëtare, mjafton një gabim i vogël, të regjistrohet, pastaj të fshihet të shumë vështirë. Si gjithkush e merë si shembull, gjithkush ta përkujton që ka diçka, që nuk bën të dje ishte samitin Zagreb, prezidentin Daci ju kërku të mëse këtë flamurin e Kosovës për shkak të Spanjës. Do të tjenë 5 shtete që se kam pranu Kosovën, edhe unë mendoj që vetëm këtu është shkaku që nuk i lirohen vizat. Deri sa Gjermania, vetëm qëtë kohës për pandemi se ka ndërprej, për ndryshe ka pranu punëtor, kush ka dash, ka shku në Gjermani. Mua me pëlqeu që ndrimi sot të mizotit Bajeri, cili deklaroi njërë shumë qartë e faqë që Gjermania nuk do të pranoj kur fandarët Kosovës duke kritikuar që ndrimin e Borel, zotit Borel, kështu që ne kemi shpresë që Gjermania do të mbështet Republikën e Kosovës edhe në procesin që është paranesh, sidomos këtë proces në formimit qeverisë re, cila presim që brenda një periudhe, po them spaku brenda një muje, ta kemi një qeveri të re në Republikën e Kosovës, e cila i merë detyrat veta dhe që në procesin për para. Unë besoj që krynë ngritës si që është Albin Kurti, deri sa tjetë kryeministër, nëse insiston Borel që pa tjetër të bëhet këmbimi teritoreve, Albini ta njohë zyrtarisht Republikën e Katalonisë. Do të shkakton të një tërmet. Do të shkakton, po nuk e besoj që Albini shkon as larg, po ta them drejtën, e din. Jo, nuk dihet. I vjen se të hajde ta njoh, ta provoj, se çka do të bëhet. Qysh e provoj me merzimin e qeverisë, e provon edhe këtë. Sido që të jetë, po a ka drejtaj si kryeministri i shkarkuar ta njohë një shtet tjetër? Punë e madhe, me nxjerr problemet. Gjithë shtypi botror do të shkruante që Kosova e njohë Katalonin. Edhe do të thotë do të ishin tani sipas asaj filozofisë marksiste pishtar të lirisë gjithka. Absolutisht. Absolutisht. Unë mendoj se Kosova pa drejtësisht është izolu, është në një loj karantinë, vërtet është karantinë midis Evrope, por edhe politikanë tonë nuk kanë bërë gjithë qka. Na do të këshëm harruar vizat, si kur mësë këshë ra qeveria e Isa Mustafës, me ndonë, Isa Mustafës, dhe 2017, por atëherë përveç shërit edhe fajëve të partive tjera, pat edhe një 2-3 vota të mrena lëdëkës që nuk e votanin, që pastaj e votun. Që pastaj e votun, të mos. Dhe shkaktun shumë dëmë. Si e shef qëndrimin e vet Isa Mustafës tani këtyre ditve, rrëth problemit aktual, me cilin po ballafaqohet vendi? Isa Mustafës nuk, nëse bazohemi të sodit, ai kishte bërë një deklaratë shumë të mirë, e kishte treguar edhe Borrellit, edhe Lajçakut, edhe ti Grenellit, që këmbim s'do të ketë. Unë mendoj se është dashtë të deklarohet edhe më herët, dhe nëse e vren cila do parti, jo vetëm LDP-ja,
nëse e vrenë, se vërtet ka një qëllim, ka një, një loj marveshje, që shpëthuhet për këmbim ose ndarje thuj si dush, më së formohet qeveriari. Po qëndrimi, qëndrimi i Lutfi Hazirit, një qëndrim të destruktiv branda një subjekti i cili do duhet të mbronte Republikën e Kosovës, atë vlerë që është produkt i subjektit në cilin ai tani ka dhe pozitën e nën kryetarit. Si mund të arsyetohet qëndrimi i tij? Luta është deklaru disa herë që edhe përpara që e mbështet ndryshimin e kufive, por në fund ka thënë se i nënshtrohet mendimit partisë. Herën e fundit, kur ka deklaru në një televizion, po ja përmeni jemi duka gjini se neve s'na po konkurencë kërkush, si bojmë konkurencë kërkuj, e ka pas me shërë luta, për arsysë se dikush i ka dhonë emrat e ministrave të LDK-s, tinës, që s'kanë qenë vërtetit, edhe kë luta për që të krijoj edhe një huti edhe një hallakam edhe matë madhe, ka thonë se duhet të japëm diska servis edhe nëse s'na pranon. Do të thotë, ka dasht të krijoj një huti. Kur që të të s'ka dasht të luta me këtë punë, vetëm të krijoj huti. A do të ishte pra arsyshme, si e konsiderën qëndrimi tonë, se unë për të them drejtë si ballist, unë nuk do të mbështesja kur më politikisht, ai ka vdekur për ne, nuk do të gjej kur mbështetin politikit e ne, për arsye se mjafton deklarosh diçka tillë kundër integritetit të suverenitetit shtetëror të një shteti shqiptar, për ta humbë mbështetjen të ne. Ne... Jo, absolutisht, atë mbështetje s'mund t'japet, asnjënit s'mund t'japet, që... Sepse kjo është një loj politike, nuk bëhet loja politike me çështjet të integritetit territorial, suverenitetit dhe rregullimit unitar të shtetit. Si është e mundshme që një zyrtar i LDK-s, nën kryetar aktual parti, t'i lejohet një qëndrim i tillë politik dhe ende nuk ka ndonjë rezistencë brenda këtij subjekti? Apo thon shkurt, ka një reagim që është i pakuptim dhe i cili nënkupto mbështetjet partive tjera cilat nuk janë partit qendrës djathë ose të partit djathëta. Jo, deklarimet kokë me vete si besoj si asë kush në Kosovë si nuk i prandon, asë nuk i përkra, s'kemi asë një arsyt i përkrahim asë ne. Unë dhe thash luta ka dasht ta zmadhoj pak hutin, për arsyt se mrena LDK-s s'ka asë një fshefëci, gjithë të dinë që ka probleme, mrena vetëvendosjes ka probleme, gjithë të dinë që ka probleme, por vetëvendosja e ka edhe atë gjipë tropin matë fort se gjithë tjertë, se e ka tipik marxist-leninist, edhe e ka karantinën matë fort brenda vetëvendosjes, e ka karantinën matë fort, kështu që nuk dalin leht informacionet prej vetëvendosjes, po me gjithë atë dalin, edhe kanë dalë plot informacione, se kanë probleme, me rastin e Shkelzenit, me rastin e deklarimit të Glaukut e tjera tjera, ndërsa PDK-ja është mbyllë, deri tash ka qenë shumë e hapur, tash është mbyllë, po mundon ta luaj pak lojën e vetëvendosjes në kuptimin se është duke Veseli është duke reformuar partinë. Për arsye se janë bërë shumë gabime, do të thotë 20 vjeçare në të kaluarën, ndoshta ka edhe një arsye shumë të fortë që partinë PDK-n duhet ta reformojë. Dërsa Taramushi, që janë në kryesorë dhe të fundit e ka Ramushi, dhjetë aja punë ma. A kjoja pa Ramushi se eksiston? Ta kuptim. Këto parti politike, me preashtim të LDK-s, parti tjera politike të organizuara, du të preashtu edhe PDK-n, mund të thëmë se edhe PDK-ja edhe pa Hashim Thaçin me gjithat ka rritë tjetë një subjekt politik i cili në parlament luan në rol gati kryesor, rol kyç. Nuk është edhe PDK-ja një parti e cila nuk ka bën ndryshim në kryet saj, do të ka pas një ndryshim,
tha që është larguar, është bërë president, Kadri Veseli ka marrë detyrën, deri me sot e ka bërë një punë për cilën ata që janë brenda PDK-së vlerësojnë, si e sheftih këtë subjekt politik i cili në të kaluamen, është identifiku të tënësisht me ish ushtrinë qlimtarët Kosovës, e sot konfrontohet me një subjekt për cilin thuhet se ka dal nga PDK-ja si që është levizja vetë vendosje. Po, Brumi ka qeni njëjtë. Të gjitha këto partit të majta e kemi thënë që disa herë ka ndal prej LPK-s, gjithësisht OME LPK-s, Organizatës Marxiste Leniniste të Kosovës, ose LPRK-s në fillim që ka qenë e bia e Partis Punës Shqipërisë, prej LPRK që kuptimin e ka pasë lëvizja për Republikën e Kosovës, po këta tash po mundohen të hupin gjurmë, se edhe këta kanë qenë për një Republikë Kosovës në mbrëmje Jugoslavisë. Se këtë kuptim e ka LPRK, veçë rrëhin ja kanë jekë, tërë e kanë bolë LPRK. E prej kësaj ka dalë PDK-ja, cila pasaj unda, së përthem dy pjesë, po një përqindje unda, sa i përket rolit të thaqit në parti, a i zyrtarisht është jekë, po ndikimin e ka të madhe ende në PDK. Ndikimi ti është i madhe. Edhe mundet nëse thaqit metet pa zilë, pa fitu një mandat dytë, mundet shumë letë që të kthehet në PDK, dhe edhe tash dihet që ka kontradita mes thaqit edhe Veselit, dhe jo që tash një muaj ditë, po ka që 3-4 vjetë që ka kontradita atë. Edhe dihet saktësisht cilë t'ja majnë anën thaqit, cilë t'ja majnë anën Veselit. A pret që Hashim Thaqit rizgjidhet edhe për një mandat? Jo. Edhe nëse formohet qeveria Hoti, tha që nuk do t'ja jenë votat. Kështu që Isa do t'i rëmbullaksojt gjitha hakmarjet prej 2017 e kënej. Të gjitha ta që i kanë shkaktu dame, atë kujtohet 70 dosjet që su zbulun kur, pa. Jo, do të të kërcënimet e vetë vendosjes që i shkëshin në prapashtnicë, masa një theshin profesori, profi, edhe akademiku, i gjuishin ata i ricat me e shpërthuj gumat, i ricat e metalit, do të jo hakmor plotësisht të dy protagonistëve. Edhe vetëvendosjes, po edhe vjosës. Edhe vjosës e cila nuk e vëton të demarkacionin sa ka qenë Isa kryetar. Tash ka meti edhe kësaj për të kështë ju ka hakmor se e ka qitë vend tretë, Hashimit nëse derin përfundin mandatit ti kryhen bisedat për bisedimet për me Serbin jam te për i sigur që në dykuja nuk do të avotoj e tash mundet me ndodhë që vetë vendosja e votan se falenderoj shumë për bisedën e sotme. Ne do t'i vazhdojmë këto biseda, po do t'i ftojmë edhe mysafir tjerë. Do t'i ftojmë Gani Gecin e shumë tjerë që t'bisedojmë e ta. Okay. Edhe t'i qasim e disa temave tjera për cilat s'kemi bisedu deri më sot, si qënë temat e luftës. Ato kanë bet ende për shumë kanë në Kosovë tabu. Do të bisedojmë disa emisione. Disa emisione që t'i trajtojmë... Për Ahmet Krasniqin. Por do t'jenë emisione dhe do t'jen informacione ekskluzive, informacione ndryshe nga ajo që është thënë tash. Falenderoj për sonte. Cilat i komajt për 20 vite i komajt disa prej tyre i komajt vete, si ka arë në Zvicër, si është bë minister, kush e bërë minister, kush organizoj Oslën, pastaj me pse bashkëpunoj Ameti me LPK-në e Zvicrës, pse nuk bashkëpunoj me LPK-në e Gjermanis, pse sot vetëm LPK-ja Zvicrës, gjitha kuadrat të LPK-së Zvicrës janë pushtet në Kosovë, e pse ato të Gjermanis nuk janë asë një. Kështu do të shkojmë rënë në disa emisione. Falim deri, disa përshëndes për sonte. Falim deri, falim deri.